Tas žiedat pastait tad diskutohat ekvacioni parametrik me parametrat A dhe B. Atëherë shkruajmë. Në anën e majtë të barazimit kemi ndryshimin e katrorve të dy binomëve. Ngritjen në katror mund të bëjmë në dy mënyra, si pas ndryshimit të katrorit të binomëve, ose si pas ngritjes në katror të këtyre dy binomëve veç e veç. Atëherë shkruaj. I pari në katror është x në katror. Minus 2 fishi i të parit her i dyti, 2 bx plus i dyti në katror, b në katror, minus, hapim klapën, i pari në katror është x në katror, minus 2 fishit parit heri dyti, ose 2 fishit dytit heri pari, 2 ax, plus i dyti në katror, a në katror, barazime, a në katror minus b në katror. Tani kemi, lirohemi nga klapat dhe kemi x në katror minus 2 bx plus b në katror minus x në katror plus 2 ax minus a në katror. Barazime a në katror minus b në katror. X në katror me minus x në katror anullohet. 2ax minus 2bx barazime a në katror minus b në katror plus a në katror minus b në katror. Dy x e nxjerrim para klapave dhe kemi. A minus b barazime 2 her a në katror plus a në katror 2 a në katror minus 2 b në katror 1 2 shë nxerim para klapave dhe kemi 2 her a në katror minus b në katror pjestojmë 2 anë të barazimit me 2 dhe kemi x her a minus b barazime a në katror minus b në katror e shkruajmë a minus b her a plus b pjestojmë dy anët e barazimit me a minus b dhe kemi x barazim a minus b her a plus b thyje për a minus b atëher a minus b me a minus b thjeshtohet dhe kam betë sidhja x barazime a plus b. Atëherë e diskutojmë zgjidhjen e ekuacionit. Rasti i parë, kur a-ja është e ndryshme nga b-ja, për a jo të barabartë me b, zgjidhja e ekuacionit është x barazime a plus b.
rasti dyt për a barazim me b ekuacioni ka pafunësisht shumë zgjidhje. Pra zgjidhjet e ekuacionit janë të gjithë numrat reale. Pra x është element i numrave real. Bashkësia e zgjidhjeve është bashkësi e pafundme.